Edhe vedrasje që nojnë rritnje në rajonin e të tovës, këtë e konfirmojnë statistikat e policisë të cilët tonë se vitin që po e lën pas, kanë ndodhur në në të, të vedrasjeve, gjithësish 4 më shumë se në vitin 2014. Vitin e kaluar në rajonin më të gjërë të të tovës, gjithësit janë registruar në të ose 4 më shumë në krasi me vitin para prak 2015. Të gjithë të cilët në të kaluar në janë vedrar janë të gjinis mashkullore, në të shumë të rasteve me varje, po edhe me përdorimin e armëve të zjarrit. Shkaqet më të shpeshta të këtyre vetvrasjeve në këtë periudhë janë shkaqet e gjendjes shpirtërore, gjegjësisht rregullime psiqike, por edhe marrëdhëniet e prishura familjare, depresioni dhe të tjera. Njofton zëdhënsi i sektorit për punë të brendshme në Tetov. Në ndërkohë psikologët thonë se vetvrasja si fenomen me përmasa shqetësuese deri pa më parë ndjeshte vetëm presë largu, ndërkaq si dukuri tehet e errët psikosociale, gjithnjë e më shumë merë për masa më të mda dhe në vendin tonë. Krasë vedrasjeve, po ashtu në numër mjaf të konsiderueshëm, janë edhe tentimet ndimet për vedrasje. Në periudën kohore për të cilën bëjt fjallë, gjithashtu janë evidentuar edhe tre tentativa për vedrasje, në krasi me 17 në vitin 2015. Bëjt fjallë para si gjithasht për helmim me tableta, lëngje toksike, mjete për higjen dhe të njajshme. Në mesin atyre që këto dy vite më shumë kanë tentuar që të marri njëtën e tyre, gjëgjësisht të vetë më shumë janë femra, kryesisht për shkak të sjedjeve të tyre antisociale, zhgënjimit, dashurisë pa kthyer, mungesës së parave dhe kështu më radh, thotë së dhënsi sektorit për punë të brendshme në Tetov. Psikologët tonë se personat e rezikuar duhet të bisedojnë me prindrit, por edhe me psikologun, pedagogun, sociologun, psikiatrin, teologun dhe faktor tjerë që të shmangin një veprim të këtilë.